Kosova sot shënon 15 vjetorin e pavarësisë. Para objektit të qeverisë është ngritur solemnisht flamuri Republikës së Kosovës. Pas ngritjes së flamurit, krerët e shtetit bën derim edhe në monumentin e të pagjeturve. Përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës kanë bërë homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekas. Nga aty, thanë se lirisë dhe pavarësisë së Kosovës ju vun themelet e forta në Prekas dhe se ky vend është kryeqyteti i kryengritjes shqiptare. Presidentja Vjosa Osmani theksoi se plagët në Kosovë janë ende të hapura, derisa bëjnë përpjekjes institucione për gjetjen e personave të zhdukur, por theksoi se rruga e Kosovës është rrugë euroatlantike. Në këtë 15 vjetor të pavarësisë së Republikës sonë, kujtojmë sakrificën e të gjithë atyre që dhanë më të shtrenjtën jetën e tyre në mënyrë që populli i Kosovës të jetojë i lirë dhe i pavarur. Përderisa bëjmë përpjekje të parreshtura dhe punë të çdo ditëshme që t'i gjejmë më të dashurit tonë. Por sot është edhe një ditë shpresë, për shkak se Kosova jo vetëm që është vendi me qytetarët më të rinj për nga mosha, është edhe shteti më i ri në Evropë me një rrugë të qartë përpara. Ajo rrugë është rruga euroatlantike. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca u shpreh se liria e vendit ka qenë pamundur pa luftën në UÇK-s, ndërsa theksoi se momenti më i lavdishëm i kësaj lufte ishte lufta e familjes Jashari. Pavarësia dhe liria jon ka qenë pamundshme pa luftën e lavdishme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. E momenti më i lavdishëm i luftës shërimtare të popullit ton ka qenë lufta e Jasharajve, lufta e Prekazit kundër Serbisë për çlirim dhe rënja, flijimi i familjes Jashari. Sakrifica e Jasharajve e ka ngrit në një dimenzion tjetër edhe kombin shqiptar, po në anën tjetër edhe e ka zgju botën, e ka trëndit ndërgjegjen ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se Prekazi është kryeqyteti i kryengritjes shqiptare. Ai deklaroi se teksa sot festohet për vjetori i pavarësisë së Kosovës, kujtohen me malle krenari ata që u vetë mohuan dhe sakrifikuan për lirinë e vendit. Prishtina është kryeqyteti i Republikës, po Prekazi është kryeqyteti i kryengritjes shqiptare, andaj ardhja jonë këtu në këtë ditë kaq të rëndësishme për popullin dhe historinë tonë, tregon që rruga jonë përpara gjithmonë e ka në mendje dhe në kujtesë çmimin e lartë që kemi paguar për lirinë që gëzojmë. Përndër të 15 vjetorit të pavarësisë në sheshet e Prishtinës, para kaluan ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës dhe policisë së Kosovës. Monumenti, simboli pavarësisë së Kosovës, New Bord, është transformuar këtë vit me ngjyra dhe mesazh të ri, No New Broken Republic, apo Jo një Republike coptuar e re, duke aluduar në mos formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Më 17 shkurt të vitit 2008, në orën 15:39, në Kuvendin e Republikës së Kosovës, është shpallur pavarësia e Kosovës. Shpallja pavarësisë ishte bërë nga kryeministri atëhershëm Hashim Thaçi. Kosova deri tani është njohur nga 117 shtete të botës. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.